Situata nga mbrëm deri në sot të shpërkecuar në Shkodër. Sot kemi, deri në këto orë, në orën 10, kemi rrëdhë 1600 hektar tokë të përmbytur. Hidrometri në Urejla, në Dajq, në Shirq, shënon 6 meter mbi nivelin e detit, duke u rritur 20 cm që nga ora 8 e mëngjesit deri tani. Sigurisht nga mbrëm ka një rritje të madhe. Bëhet fjalë për probleme të shënuara në Obot, këtu jemi në Obot, në fakt, në njësinë administrative Anës e Malit, kemi probleme në Oblik, kemi probleme në Muriqen, kemi probleme në njësitë administrative në Belipoj, në Qas, në Reç, kemi probleme në Bërdicë të Madhe, në fushën e Trushit gjithashtu, kena probleme në Anën e Malit e Thashë, përfshi Obliken dhe Moriqanin, njëkohësisht edhe në Gurin e Zi kemi probleme për shkak të gryerjeve që vazhdojnë për shkak të lumit kirk. Ky problem i në fakt i bartur prej kohësh, por që me shtimin e prurjeve të lumenjve sigurisht risku rritet edhe më i madh. Kjo është situata që ne kemi sot në rrugën e Obotit, aktualisht ajo është e pakalueshme, ka rreth 60 cm lartësi të ujit mbi rrugë. Kemi komunikuar me forcat e ushtrisë, ata sot në mëngjes para gjysmëore u soll një mjet për të bërë kalimin e të gjithë atyre që kanë nevojë për të pasur aksesin. Kemi marrë masa në fakt emergjente për furnizimin me ujë të pishëm të gjithë zonave që nuk kanë aksesin dhe për shkak të përmbytjes nuk mund të kenë furnizimin me ujë të pishëm. Kujtoj që në zonën e Obotit kemi hequr mbrëm natën pompat e ujit për shkak të prezencës së ujit në ujësjellës dhe kemi jashtë funksionit ujësjellësin e një. Do të furnizoj me ujë dhe do të shohim pastaj nga momenti në moment, nga koha në kohë situatën. Unë shpresoj shumë që mos kemi probleme. Në fakt ka një rritje që më shqetëson nga ora 8 deri tani, pra flasim për rritje 20 cm, që do të thotë edhe rritje e tokave të përmbytura, bëhet fjalë në fakt për toka të mbjella. Dalin jashtë funksionit, do të thënë humbet gjitha jo qëfar është pronu, dhe sigurisht bëhet fjalë për një dëm të konsiderueshëm. Në total bëhet fjalë për rreth 941 hektar tokë be foragjire, janësh e të tjerë. Mund shkojmë deri në rreth 70 hektar tokë grurë dhe bim dekorative rreth 70 hektar. Pjesa tjetër është tokë e papunuar, e cila në fakt është e përmbytur, është në ujë. A do njoftim për shkarkime? Korporatat, pastaj nga raportimet që keni bërë nga shkarkime, sa janë këto të fundit dhe si pritet në orët në vijim të jetë situata, meqense prurjet janë të larta në të tre hidrocentralet? Unë mendoj që këtë do duhet ta konfirmoj prefektura Shkodër, do duhet ta konfirmoj shtabi emergjencës pranë prefekturës Shkodër. Unë kam një komunikim nga kesh për 2700 metër kub në sekond prurje në kaskat dhe rreth 300 metër kub në sekundë, po flas aty që më është raportuar, sharkime për te agregat dhe po flas që punojnë me fuqit plot. Mendoj që ky informacion duhet të konfirmohet në mënyrë zyrtare, sepse ky është komunikim që unë kam pasur me drejtuesit. Pastaj situata duhet verifikohet në vend për të verifikuar problematikën. Është uji i pastër, të paktën këtu ku jam unë është lumi Drin. Edhe bun që duke që është lumi uji i pastër i lumit, nuk kemi probleme deri më tani në liçenin e Shkodrës, ka një rritje për shkak të shirave të gjithë prenjve dhe prurjeve që ka liçeni, por deri më tani situata atje është në kontroll. Ka patur banesa që kanë prezencuit në fshatin Paçram, janë gati strukturat nëse do të vinë nevoja për evakuimet banorëve gjithmonë nëse ka shtim të shkarkimeve. Bashkia Shkodër, bëjmë fjalë për territorin në fakt të bashkisë së Shkodrës. Në këtë moment ne nuk kemi probleme me nevojën e evakuimit. Nuk besoj të paktën në këto nivele që të kemi një nevojë të tillë. Nevojën e kemi vetëm për transport. Dua të shpresoj që të mos kemi probleme të rënda, sepse sigurisht kjo do të na vështirësoj situatën e emergjencës, jo vetëm për shkak të ujit, por edhe problemeve të tjera që kemi lidhur me emergjencën për ndotjen mjedisore, dhe mendoj që këtu do të marrim një përgjegjësi që na takon të gjithëve për të menaxhuar situatën. Në qoftë se do të ketë nevojë për evakuim, patjetër Bashkia Shkodër ne kemi rreth 200 shtrejtur të gatshëm që janë të mundshëm për evakuim. A keni informacione, janë hidrovorët në punë dhe si paraqitet situata me furnizimin me energji elektrike, sepse mund të një përkeqësim në orët në vijim për shkak të gjatë gjithë ditëve kemi pasur problematika me furnizimin me energji elektrike, gjatë gjithë kësaj kohe kemi rreth 10 ditë që kemi probleme.
Në dajqë më shkonfirmuaj që nuk ka fonizime energji elektrike, do të verifikojmë të gjithë, do të shofim si shkon dita në vazhdim kur bëhet fjalë për fonizimin, por kjo është problemi I raportuar dhe më tani. Sa familje mund tjenë përmytën, a që kanë ujnë toka? Edha familje? Po kaj të bëhet jenë shtë përmytën? Tanë, kanë mjellë, ke laknën e mjellën, ke shumë kulturat mjellën atë mjellën. Nëse do të vazhdojnë shkarkimet, do të jetë kalush me rrugës sipas jush? Si jam specialist I kësaj punët, unë di deri ku kam hinë ujë, sa ka ujë. Po, ka dhe afër banesave të është. Rezikojnë? Pa, ja, rezikim, për momentin nuk ka rezikim, po, si? Në qofë se ka prurje tjera të rezikohet. Kur ka një shtimi ujë? Unë sot e poshtë, sot e poshtë, se sot unë isa, e poshtë, e jetë e këtu. Në të palatet. A brenda pak orsh? Brenda pak orsh? Po, ka, disa orë si jashtë uj. Të nona në fshatin Shirës, në këfim me fshatin Mushan dhe si përfaqësit tona janë në uj. Duke filmuar nga duke në kujësore dhe